Horoskopi për ditër në sot 18 janar 2020. Dashi, mardonja juaj në qifë nuk do të ketë as problemin më të vogël gjatë kësaj dite. Do ja kaloni më së miri me atë që keni në kra dhe do të përjetoni në djesit të reja. Beqarë do të lëvizin shdo gur në mënyrë që të arrim të bëjnë për vete personin që pëlqenjë. Financat do të jenë të mira. Demi, do të ndiheni shumë të lumëtur gjatë kësaj dite në krahët e partnerit tuajt dhe do të shironi që të mos ndaheni për asë një moment për ti. Beqara do të duhet të qëndrojnë vetëm edhe sot, por një person në fakt do ju qëndroj aqë pran sa që do i bëjt të ndryshojnë mendim. Financa do të jenë të vështira për të mbajtur qëndrueshëm. Kujdes me qdo loj shpenzimi. Pinjakët, do i qëndroni shumë besnik partneri tuaj gjatë kësaj dite, edhe pse në fakt të ndimi do të jeti madhë. Beqarët duhet të shkojnë pa tjetër tek festa që do të organizoj kompania ku punojnë, sepse mund të njihen më mirë me disa persona. Financat, jo vetëm që do të jenë të qëndrueshme, por situata do të vi dita ditës duke o përmirësuar. Gaforja, të dashuruari do të kaloj një ditë të sot dhe të mbushur me emocionet të veçanta. Ndo njëherë, gjithë shka do t'ju duket si një ëndër, beqarë do të kenë disa takime interesante. Në planin financiar, do të jeni me shumë fatë. Situata do të ketë ndryshime rëndësore nga disa ditë më parë. Luani, sot do të filoni projekte të përbashta me partnerin tuaj, të cila do t'ju afrojnë edhe më tepër me njëri tjetrin. Ga nga tjetër, do të mund të zgjithni me qëtësi edhe ato probleme që keni pasurë. Beqarët do të fillojnë tashmë një lidhje me një person që kanë kohë që e njohin. Me financat duhet të vazhdojni të tregojni gjithmonë të matur. Virgjëresha, dita e sotme me momente të lumtura, kjo e sotme për ata që janë në një lidhje. Partneri do të bëjë gjithë që ju të ndjeni sa më mirë dhe mos të mungoj asgjë. Beqarët do të kenë ndryshime rëndësore në mënyrë të papritur. Financat do e ku mjaft dhe do të keni mundësi të shlueni borgjet e marra prej kohësh. Peshorja, jeta në qif nuk do të jetë a që mirë sa ju e prisin gjatë kësaj dite. A i që keni në kra nuk do të aplëcoj do të gjitha dëshirat. Mos kërkoni një të pamundura, beqarat jo vetëm që do të njohin persona interesant, po do ju duhet të marin edhe disa vendime. Financat do të jenë paksa delikate. Akrepi Ditë shumë e pa që ndrueshme kjo e sotmja, për ata që janë në një lidhje, në disa momente do të debatoni ashpër me partnerin e në disa të tjera do të dashërojni ashtu si vetëm ju dini. Beqarët nuk do të arrin asot të takojnë personin e tyre të ëndrave. Për financat do të jetë Saturni, a i që do të kujdeset gjithkohos, gjëndja nuk do të jetë as pak problematike. Shqiptari do të jeni konfuz sot në jetën tuaj në çift dhe nuk do të dini çfarë hapash të tjera të hidhni. Edhe partneri do të jetë shumë i paqëndrueshëm në ato që do të thotë. Beqarat ka rrezik të pëlqejë një person që nuk është i lirë dhe nuk ka asnjë mundësi për ta pasur për vete. Financat nuk duhet të shqetësoheni. Gjendja do të jetë e qëndrueshme. Britsjapi, nëse keni nevojë që gjërat të bëhen serioze sot në jetën tuaj në çift, duhet që të flisni hapur me atë që keni në krah. Komunikimi mund të zgjidhë gjithçka. Beqarët do të jenë mjaft të qartë me ato që duan të bëjnë në jetën e tyre. Me financat nuk duhet të lueni dhe as të rezikoni. Ujori, ata që janë në një lidhje du të kalojnë një ditë të trishë sot, ka shumë mundësi që partnerit i të dhe edhe kjo du të jetë një shgënjim i madhë. Beqarët duhet të tragojnë edhe pak të duruar nëse vërtet duan të gjenë personin E përshtatë financat nuk duhen lënë pas dore as një qastë, mundohuni të bëni një riorganizim të situatës. Dhe e fundit peshit, mos bëni gabimin të tregojni autoritar gjatë kësaj dite në jetën tuaj në qiftë. Beqarë do të njojnë person mjaftësërës dhe inteligent në të njëjtën kohë. Në fakt, këto janë tiparet që ata pëlqenë më së shumëti. Financat vazhdojnë të jenë të mbrojtura edhe gjatë ditë së sotme. Pra kjo ishtë horoskopi për ditën e sotme, ju urojmë një të shtunë të mbarë.